Është ngjit veç në tavan. Është po mashallah, a? Jo, shumë është. Bleta shumë është e mirë. Plus proteina ka brenda, edhe ja. Ja. Si duket si gjuz i pjeshkës. Përshëndetje shikues të kanalit tonë dhe ja rojtje e muajit korrik. Alil, Muaj korrik, jo, Cila datë sot? madhe, po? 5 korrik. Edhe po zhvendosim koshere. Mashallah. Në një pozitë tepër të kollaj. Hajde për tim. Ma kollaj mo, zoti s'ka shish. Për toke. Mund me lanë vetë me kalu, Pa peshkun po me na apo? merr kohë, Ma mirë peshkun me. mundi me vu një shkundje të letër. Ja. Edhe el kapakin. Një nukleus. Opa. Pit. Ja, hajde. Edhe pajtim. Edhe dhurata e kemi transportu me veturë. Me veturë se ishte afër këtu edhe prandaj Po. e kemi marrën, hajde mirë se erdhe Në shpinë e re, parkun tonë. në parkun e ri. Os me qaty. Qashtu ne? Perfekt. Do të rregullojmë pak më mirë. Shumë mirë është. E vendoset kapaku, e japim shurup, edhe Ali mos të harroj nëse ka mundësi një detaj. Po? Është mirë të jepet një kornizë me pjellë. Sepse shpesh rojitjet të nesërmën ikin. Po. Sidomos nëse nuk kanë ushqim. Këto kemi pas një kornizë me ushqim, kur kemi shku me morë, harrum t'i prezantojmë kornizat, ishin gjithë kornizat e punume, plus ishte një kornizë e plot me mjalt. Po, du t'ja vendosim edhe një me pjellë, edhe pse vetëm sa nuk ka fillu të erri. Po. Po. Shpejt e shpejt e nxjerrim një kornizë me pjellë, ja japim, e mbyllim, edhe japim shrup. Të japim pak hapësirë se gjithë portat i kanë mshelta. Opa. Ka është ngjit veç në tavan. Është po mashallah, a? Jo, shumë është. Bleta shumë është e mirë. Do më thonë një nukleus shumë i, i mirë. Do më thonë ë, një bletë mesatare ose më shumë se një nukleus. Po. Është pak e E shqetësuar, stres, kuptohet. shqetësuar normal se transporti e bën të vetën, por shpresojmë që të rahatohet. A japmi pajtim kornizën me pjellë edhe edhe përfundojmë. përfundojmë. Ju po e shihni mos edhe koha veç sa ka filluan me u errësuan. Ja edhe kornizën me pjellë, këtë e morëm pi e familja tjetër. Do ta vendosim te roj. Mund ta shihni edhe, da? Do ta vendosim në mes. Këtu edhe ku është korniza me ushqim. Ja. Afër ushqimit e vendosim pjellën, edhe kjo na siguron që mos ta braktise kosherën. Tash mund me pasë në pyetje aroma e mbretneshës tjetër, do me thonë kjo nuk ka Absolut, nuk ka absolut problem. s'ka. Nuk ka problem. Ato e kanë aromën e ë fermonin e pjellës. Po. Mund t'i vendosim në shurup, në problem. Do thonë e vendosim ushqimorën. Ja, e ushqimorën. Këto bletët kanë pas fat se sirupin e kanë edhe me proteina. Po. E kemi përgatitën një sirup. Plus proteina ka mbrenda, edhe ja. Ja. Si duket si juice i pjeshkës. Ja. Vetëm se filloj njena U kap. me marën. Halil, Me ka që përfundojmë, pajtim, a? mungon vetëm kapaku. Kapakun e vendosim, një kapak edhe i dëshirojmë sukses. Këtij rojit shpresojmë që të na jape bereqet në vitin e ardhshëm. Pajtim. Faleminderit për pronarin e shtëpisë Që na lajmëroi. Lajmëroi dhe e morëm këtë roj. Çdo të mirë.